Gjykata e apelit ka lënë në burg Dorian Protoduarin dhe Mariglen Doçin, të arrestuar për ushtrim dhune në protestën e opozitës tek Unaza. Jashtë gjykatës, deputeti demokrat Klevis Balliu tha se këto janë gjykata politike dhe se protestuesit po mbahen në burg pa asnjë provë kundër tyre. Kemi rreth 1 muaj, 2 muaj që shohim vetëm protestues të arrestuar, të cilët mbahen arrest në burg sepse shifen si të rrezikshëm, pa ata nuk janë të rrezikshëm ndaj shoqërisë apo qytetarëve të tjerë, po janë të rrezikshëm ndaj pushtetit i legjitim të Edi Ramës. Ne kemi parë në gjyqe të ndryshme se si njerëz të përfshirë në vrasje janë lënë me masa arresti edhe më të lehta dhe janë hetuar në gjendje të lirë apo arrest shtëpie. Ndërkohë që protestuesit, qytetarët e thjeshtë i vendit, cilët po çohen kundër një pushteti i legjitim, ta i arrestojnë, i bëjnë presione dhe gjykatat vendosin arrest me burg për këta qytetarë, cilët patëcit, për të cilët nuk ka absolutisht asnjë provë. Sot Dorian Protoduarin, qoftë që në mëngjes, pavarësisht njoftimit të gjykatës, se sot ai duhet paraqitej këtu, policia tentoi që mos ta sillte fare këtu. Dhe u desh bërë një njoftim i dytë për Dorian Protoduarin, sepse tani më ata e kanë piketuar atë si armik të pushtetit tyre ilegjitim. Dhe kjo reflektohet edhe në vendimin absurd, jo vetëm të gjykatës apelit, po dhe gjykatës parë, shkallës parë, sepse nuk ka absolutisht asnjë provë, as për Dorin dhe as për Mariglen Doçin, për cilin po ashtu kanë dhënë masën arrest më burg.